Un jom hajrije me meti, nga fshati Treq. Punoj rreth prej 20 vitesh me qëtë zanat. Kom pas 9 fmi. I kom rrit me lule, me bim mjekësore. Edhe fmi ti kom po prapën këtë zanat. Punojmë 5 gakto. Prigaditin e jufkave bëjmë qumësht vez. 6-6 kg mirë, në shtem 30 kokra vez. Në katonin tonë shken 20 vetë. Në bishkën tonë ka qëfar të dënë. Në orën 39-ës njëse qoni, sërë hesën 4 orë, dheri në orën 4 të mazgjitës, edhe njëse për të artë e shpija. Në orën 7 më rrinë në shpijë qoni. O shpinë me shetë këtë bishke kam bo. Unë jam Anila Tokuzi, fermere. Në fermën tonë ne kemi 18 krerë lopë. Meremi dhe kemi dhe pulla 100 copë. Meremi dhe me bimë medicionale. E mbledhim rreth, jo rreth rrugës, mbledhim në për arën. Ka levërdise, një orë gjisë, unë qonë në gjesërët. Dhe deri ka ora 7 gjisë, bëj këtë 5 kg. Sa familje përfitojnë fshat nga bimët medicinale, nga... 80% fshatet përfitojnë nga bimët medicinale. Fuqizimi ekonomik i grave në zonën e Dibërës dhe promovimi produkteve lokale është projekti i cili financohet nga GIZ, projekti zhvillimi qëndrueshëm rural dhe zbatuar nga qëndra Altri. Ky projekt është një projekt 10 mujor, cili do të krijojë një mjedis të përshtatshëm për ndryshimin sociale të grave. Gjithashtu synon dhe promovimin e produkteve lokale, bujqësore dhe bimëve medicinale që rriten në zonën e Dibërës. Kjo është togu, njëri mbledh lullën, pastaj i mbledh koprën, frutin. Pastaj këtë frutin e bëj kompost, reçel. Edhe ki ishte shumë i mirë të pishe nga një lukë. Kjo është kantriat. Ki pihet ndesh si qaj, ndesh të fusishën vajt u liri, edhe të lësh një tri javë, mbas tri javë të përdorish të pishë. Ose të lish plakt, ka të dalin plakt, ka të digjeshe, ka... Kjo është e efekshme. Po edhe rakijithon është mirë shumë. Kjo është erës bio, dhe me thamë. Kjo përdoret për birjanin e jufkave, për sarma, për misht, të rishëshen misht, rigon të rishësh për kje. Me thamë, kjo i e në gjithdo loj procesti. Janë një speciale, bëjt mishi me këtë. Pas çdo brumi jufkash, ne shkruajmë emrin e personit që ka bërë jufkat. Dhe jufkat i lam 24 orë me dy erë dhe dollap mbyllur, i bëjmë me dorë dhe pas 24 orëve hapim dy erë dhe dollapët dhe jufkat i lam të thajnë të qeta, derisa të thajnë, varet sa shkon, 4 ditë, 5 ditë. Edhe kur thajnë ato, jufka nuk është kaq që nuk lëvizën dhe kur lëvizën e nxjerrim dhe e paketojmë në kutia, e nxjerrim me çarçaf dhe nga çarçaf e fusim në kutia me letra. Për të bërë një tepsi shqirpare, i fusim 20 kokra vez, vendi, fshati, edhe 1,5 kg të lijen e shkrim, e në të gjalp taze, dhe me thamë, e pregatisim brumin, sa kordon gjalpin e në vezën, e gatujmë në kokra, e pjekim në temperaturën 150 gradë, basi e pjekim, e zuroj se më shtumoj, marim 1,5 kg shqeqer për një tepsi, e pregatisim shërbetin, dy gishta nalt shekjerit dhe afuksim kjo dhe është e vakët, shërbeti është duke vluar.
Ene kjo pregaditit, e lam tëftofet, në delë, shikirparja. Më kanë kërku edhe qajnë, më kanë kërku kasha, më kanë kërku... Zonë? Ene, që u kom shu, më kanë kërku gjëna tjera. Se diku u kam pëlqit, se si kam pastru. Mirë se vini në zyrën e informacionit turistik Dibër, e cila ka një bashkëpunim të fryqëm edhe me aktorët lokal, dhe është perceptuar jo të ofroj shërbim vetëm për turistët, por edhe për përmirësimin e produktit lokal. Fokus të rëndësishëm kam pas edhe gratë dhe të reja dibrane, e të cilat është punuar për të përmirësuar produktin lokal në përmjet rritjes së bashkëpunimit me institucionet e tjera dhe njësit akomoduese. Kjo është shurupi thanës. Këtë e pregadici me mbledhim thanat në fshatrat e larta të Peshkopis, e zim edhe futim këtu e të nxet, e mbyllim kapakun edhe e ruajmë për dimër. Kurse këta janë zajret e dimrit, këta janë jufkat të bëra vetë me vez fshati dhe me mirë vendi edhe me qumësht lope një kësisht. Kurse këto janë jufkat të përbërjën e tyre kanë panxarë, vez edhe qumësht. Kurse kjo është reçel shalqini, kur du me bë me pak sheqerë dhe më thonë që du të ruhet për dimër, i fusim me pak sheqerë. Kjo është ranaja e Dibrës. Kjo në përbërje ka salë specie, salë domatje, vez dhe qumësht. Tulli, bamje, speca, patëllxana, qep, gjithë shka, dhe më thënë. Gjëtë mund është ti me fut, mund të fusish. Kurse kjo është komposto rushi, edhe kjo bëtë që pas dëshirës. Kjo është komposto e pjeshkës, edhe këtë e mbyllim për dimër, dhe më thonë, anvisat e shtëpis të dimërës e di. Kjo është komposto që shije, marrë dhe më thonë, nga bachet. Kurse kjo është boza tradicionale e dimërës, e këtë e prekaditin vetë me mjell misri, mjell gruri edhe sheqer. E lëmë të konservohet dy dytë edhe e përdorim. Këta jënë boronicat e bjeshkës të rabdishtit, kurse këta jënë kastravecat dhe bëra të shi, i bën si pas mënyrës, ose i pret, ose i bën të paprera. Aktivitetet kryesore të këtij projekti kanë qenë zhvillimi i një sër trajnimeve dhe workshopeve, vizita për shkëmbim eksperiencë në agroturizmet më të suksesshme që janë të ngritura në zonën e Dibrës, dhe aktiviteti përmbyllës i këtij projekti është panajiri produkteve lokale të zonës së Dibrës, i cili po zhvillohet aktualisht. I prec? Po, i tham levi. Është e vështirë për tham levi, se është në matë. Ne i tham... Lakror. Lakror, ok. Nga jugu i tham lakror. Ndërë fa mi i tham i pet misri. Ne i tham i pet misri. A me lakër. Me lakër. Unë jam Dane Kozi. Punojmë pastishëri Kozi. Këtë aktivitet unë që 30 vjetë, që është mbitin 93-shin. E punoj këtë zanat me pasion, se kalojmë si familje, ka dhe me mirë, po mirë. Dere tani, jemi të nashëm këtë biznes. Ne bëja dhe komposta boronice për... Kër bëhet panajiri, bi i shes këtu në Peshkopi. Edhe të thatën e shes e ku me si mi kanë kërku. Jëtë delë t'i shes vetë. Trenë Peshkopi t'i shes, po mi kanë kërku këshu me pika. Në pastiqërin time, vetë e gjashta punëm si familje. Kam edhe një dy punëtore tjera, kam edhe një pastrusim. Deri tani jam shumë e knashme me pastiqërin. Punë, jëtoj. Edhe prodhoj. Shpresoj që të bëhet edhe më panajire të tjera që ne të ecim përpara. Të gjithë prodhimet tona bujqësore që i bëjmë, ne i bëjmë pas përkati, i kemi bio. Dhe i pronovojmë produktet tona, me një fjalë që njëri ujë, kur vini një herë e shef, pastaj kërkon vetë, me një fjalë kërkon numër e telefonit dhe komunikon, dhe vjen të i kërkon vetë. Prandaj në prodhimet tona nuk shesin, nuk ngelin asnjë patrek. Pashim. Dhe prandaj ne
mundojmë që të nxjerrim një vlerë më të madhe, më të lartë me fjalë prodhimit ton. Vajzat e gra, jemi munduar në të vjetrat, pasi që kemi qenë me këtë punë, të i fusim në këtë. Se ne vinë të e lënë, ata vinë të e marë këtë proces të hajnë. Para më ditë që se dësha me i shqitë hambuk me fmijit. Shëqatat në kanë cokë shumë e paketime, se më para s'dishim qëto. Dhe vetranimet në kanë zhvillo të shkatë, se ne nuk kemi qënë vërte... Ne i mblishim me fasën i qoshim i grumloshim. Para i shtashim fesën i grumloshim, zbëshim qëto. Sa i vështirë është procesi? Ashtë shumë e vështirë, se dalim ma tonë, bjeshkës, këtu e kanë pre, pronicën. Mirë është, mos t'i lënë t'i presin. Se me që ata rrëjmë kretë, me bimë, dedhim lëdhoj lullësh. Për të jetu, në katonin tonë shkenë 20 vetë. U është pasonisë, për të jetu me për fmi. Për fmi. E fillon bashkë me një nusë të lajtim, tu arë të bu kërkeset, të shkimi bu 5 gra, po nëse me një 4-5 gra qira, të e se kemi shumë kërkesa për shqiparë, për darsma, për baklava, për gjonë e kësho për hepne. Ne jemi shumë të knaqëm me këtë punë që e bujmë. Meremi me punë, nuk meremi me të shetemi.